Holanda do të zbusë masat e kufizimit nga java e ardhshme mes trysnisë në rritje për rihapjen e vendit, pavarësisht nivelit të lartë të infektimeve, siç bëri të ditur kryeministri Mark Rutte, shtetërrethimi gjatë natës, i cili ka qenë në fuqi prej 3 muajsh, do të hiqet nga 28 prilli, ndërsa baret dhe restorantet do të lejohen të shërbejnë grupeve të vogla në ambient të hapur nga mesdita deri në 6 të pasdites. Universitetet dhe kolegje do të rihapen gradualisht dhe dyqanet do të lejohen të pranojnë më shumë klientë. Së pari, shtetërrethimi do të hiqet të mërkurën më 28 prill. Së dyti, vizitat në shtëpi do të kalojnë nga një person në dy persona në ditë. E dim se kjo është masa më e vështirë për të zbatuar. Së treti, nga 28 prilli, lokalet në ambiente të hapura mund të shërbejnë nga ora 12 deri në 6 të pasdites. Kushti kryesor është kufizimi klientëve deri në një numër maksimal prej 50 personash. Holanda ka qenë në stade të ndryshme të izolimit prej më shumë se 6 muajve. Të gjitha baret dhe restorantet kanë qenë të mbyllura që prej mesit të tetorit dhe grumbullimet publike të më shumë se 2 personave janë të ndaluara. Por pavarësisht këtyre masave, infektimet me koronavirus dhe shtrimet në spital dhe terapitë intensive kanë arritur nivelet më të larta që prej muajit janar. Pak ditë më parë kryeministri paralajmëroi se spitalet ishin pranë tej kalimit të kapaciteteve. Megjithatë, ekspertët mendojnë se më e keqja e valës së tretë ka kaluar, ndërsa numri i pacientëve pasoi rënje të lehtë javën e fundit dhe teksa vaksinimi i të moshuarve po përshpejtohet. 4.5 milion persona kanë marrë të paktën një dozë të vaksinës në shtetin me 17 milion banorë.